Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas lajmeve se PD-ja italiane ka kërkuar përjashtimin e tij nga Partia Socialiste Europiane për shkak të marrëveshjes që arriti me partinë e ekstremit të djathtë të Melonit për emigrantët. Me anë të një reagimi në platformën X, ai deklaroi se kjo nuk është e vërtetë, teksa shtoi se një gjë e tillë u mohua dhe nga vetë PD-ja italiane. Pavarësisht qëndrimit të PD-së italiane se marrëveshja ishte e gabuar, Rama vazhdoi motej të sqaronte arsyet duke tentuar të justifikojë se marrëveshja nuk kishte të bënte as me qëndrimet e majta e as me ato të djathta, por si pas ti ishte thjesht një përpjekje e vogël e Shqipërisë për të ndihmuar Italinë me situatën në të cilën ndodhet. Ai shtoi se do të donte të takoje me antarët e PD-së italiane dhe t'u sqaronte marrëveshjen, por nuk mundi të ishte në samitin e Partive Socialiste Europiane pasi ndodhet në forumin e paqes në Paris. Në gazeta u përhap lajmi se miqtë e PD-së italiane donin të më përjashtonin nga Partia Socialiste Europiane dhe më pas me një farë vonese ata vetë mohuan, por duke nënvizuar se marrëveshja që Shqipëria ka bërë ka konsoliduar qeverisjen italiane në të gjitha pikpamjet. Pikërisht të njëjtën gjë thon PD-të e shumta të së djathtës shqiptare që po luftojnë për të drejtën e të njëjtit emër pas ndarjeve të mëvonshme. Sigurisht që do të më mungojë aftësia për të parë këndvështrimet e shumta të gjitha këtyre PD-ve, por në respekt të plot të PD-së italiane dua të përsëris këndvështrimin tim të vetëm. Përpjekja për të ndihmuar Italinë nuk është as kjo situata, as Europa. Një zgjidhje që mund të ndahet nga të gjithë nuk është ndoshta më e mira, por sigurisht është minimumi që Shqipëria duhet dhe mund të bëjë. Nëse kjo nuk është e majtë apo italiane, s'është e keqe, duket se nuk është as e djathtë as Shqipëria. Ndoshta është e drejtë. Më vjen keq që nuk mund të takohem me miqtë e mi italianë në samitin e PSE-s në Malaga, sepse jam në forumin e paqes në Paris. Por shpresoj që nga diskutimi për çështjen gjithnjëherë më të mpret të emigracionit jetë mirë për gjë konkrete dhe e përbashkët. Europa merr pjesë në tashë shumë vite, shkruan Rama. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.